Shqiptarët meritojnë dhe presin të garantohen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndaj kam dhe një apel të sinqertë, mbi të gjitha për liderët politik. Është koha për një marrëveshje politike për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Është koha ta mbyllim një herë e përgjithmonë kapitullin e shitblerjes së votës, e kërcënimit të votuesit me bukën e përditshme. Viti 2016 është një njollë e zezë për sa i përket kultivimit dhe trafikimit të kanabisit në Shqipëri. Ky fenomen dhe mos luftimi i tij përbëjnë kërcënimin më të madh për të ardhmen e shoqërisë sonë. Ndaj si qytetar shqiptar, si prind, që dua ta shoh sikur të gjithë ju, të ardhmen e fëmijëve të mi në këtë vend, gjej rastin të jap sërish zë këtij shqetësimi për drejtuesit e institucioneve dhe për politikanët dhe veçanti për të bërë atë që presin shqiptarët prej tyre. Urimi im është që viti 2017 të shënojë një kthesë të fortë e pozitive në gjithë politikë bërje në vend, për të kapur kohën e humbur, për integrimin e vendit në bashkimin Europian, për mirëqenien, dinjitetin dhe sigurinë e të gjithë qytetarëve. Të dashur bashkëqytetarë, tani numërimi mbrapsht i minutave ka filluar. Të gjithë ju po bëheni gati të takoni gotat dhe të shkëmbeni përqafimet e momentit të ndërrimit të viteve. Më lejoni t'ju uroj nga zemra të gjithëve gëzuar vitin e ri 2017. Qoftë një vit i mbarë e i bekat për ju, familjet tuaja, të afërmit tuaj e miqtë tuaj. Një vit i mbushur me më shumë dashuri, përkushtim dhe solidaritet në familjet tona, në shoqërinë tonë, në Shqipërinë tonë. Zoti i bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët. Gëzuar.